Duke së nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN, ishte në këtë moment editari informativ i mesditës, ndonse përgjatë 2 orëve kemi qenë në lidhje të drejtë për drejtë me atë se çfarë po ndodh përpara parlamentit, atje ku janë rikthyer situatat e tensionuara me demokratët e Sali Berishës që protestojnë brenda dhe jashtë sallës. Me Fiorella Veleshën dhe Anesti Barjamemaj do të lidhemi live për të përcjellë zhvillimet kryesore. Gjithçka nisi kur kryeparlamentarja Nikolla Rozoi 2 kërkesa të rithemelimit për kalimin e Berishës në grupin parlamentar të PD-s dhe mocionit me debat pas emisionit investigativ të Rai 3. Fiorella, çfarë ishte kjo kërkesë e demokratëve për ta bërë Sali Berishën, jo vetëm për ta rikthyer në grup, por edhe për ta bërë kryetar të grupit parlamentar, një kërkesë që prodhoi debatin e parë parlamentar për sot? Denisa, duhet themi që Edmond Spau ka krijuar një kish kuptim kur mori fjallën pasi zonja Nikolla refuzoi që ta bënte, që ta përfshinte zotin Berisha në grupin parlamentar dhe kur zoti Spau tha që ne duam ta bëjmë Sali Berishën kryetar të grupit pasi kërkesa e Gazmend Bardhit, kreu të grupit aktual të Partisë Demokratike të grupit demokrat, ka kërkuar që ta përfshi që tjetë pjesë antari grupit parlamentar demokrat zoti Berisha, por edhe kjo kërkes është rëzuar nga ana e parlamentares Lindita Nikolla me argumentin se ky është interpretimi im dhe nuk mund të fus në grup parlamentar një deputet që është përjashtuar nga partia politike duke referuar vendimit të 2021 nga zoti Lulzim Basha. Por sipas rregullorës së kuvendit, paktë neni 15, në grup parlamentar mund të jetë një deputet i cili sipas përkatësisë politike apo sipas orientimit politik. Por zonja Nikolla i ka qëndruar tashmë një vendimi të kahershëm të majoritetit Francës ndaj Sali Berishës, që në momentin që u shpallë në Ngrada dhe ka kërkuar gjithmonë që të mos të fuse si në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, apo duke refuzuar dhe kërkesa që ka patur si nga anati, apo demokratët të tjerë në salë përse përket emrit të zotit Berisha. Por ajo se çfarë duhet të themi është që zotit Berisha sot soli dhe njëherë blokimin në parlament, nga risolli në parlament blokimin nga ana e demokratëve, jo vetë fizikisht, por me këtë kërkesë të bërë të tyre, kur nga ana tjetër edhe demokratët e dinin mjaft mirë qëndrimin e majorancës, të cilët përse përket emrit të Sali Berishës nuk tërhiqen, nuk bëjnë hapa pas. Kjo i ka kushtuar flamurnokës dhe përjashtimin nga seansa plenare, pavarësisht se flamurnoka vijon të jetë në sahë dhe nuk e ka marr për ta zbatuar urdhrin e zonjës Nikolla, por ka patur madje fyerje dhe ofendime ndaj njëri tjetrit, si nga ana zonjës Nikolla, gjithashtu edhe nga ana e zotit Noka, ku si zonja Nikolla e ka cilësuar zoti Flamur Noka si përfaqësues i Nëngradës, apo edhe fyrë të tjera të cilat janë bërë edhe pa mikrofon, dhe nga ana tjetër zoti Flamur Noka e ka cilësuar si përfaqësues e narkoshtetit, dhe nga ana tjetër gjatë gjithë seancës ditës së sotme, pak deri në këtë moment i drejtonte, i tregonte zonjës Nikolla pranë foltorës edhe duart e bashkuara në performën e prangave, duke referuar pikërisht të gjitha akuzave që qëndrojnë edhe apo që janë tashmë përballë majorancës qeverise, dhe zonja Nikolla ka treguar që nuk mundet të më trembësh mua apo të vit tur për të gjitha këto akuza, pasi edhe malësor duke si edhe krajinizma të këtu në seancë plenare.